O Bezhan, i ziu Bezhan, gjashtë muaj në instikam, grivet djemë të si duhan, janë i në të hum të nami, të ullë në vatër Junani, janë i në të zuri vrimi, që kur të shkeli qafiri, e vzonët e Kostandini. Këto janë vargjet që i këndojnë lebrit, djemëve të Labris, Kosovës dhe Çamris, që ranë në luftë për mbrojtjen e Janinës. Është një luftë e haruar, është folur shumë për luftën e Shkodrës, ne do flasim edhe për luftën e Shkodrës, por lufta e Janinës, edhe kjo ka qenë një epope e shqiptarëve të cilët mbronin kryeqytetin e Toskërisë. Nuk kishte vetëm otoman aty, nuk kishte vetëm turq, ishin edhe shqiptar nga gjitha krahinat e Shqipërisë. Kryesisht ishin Nizam, që janë ushtarët, Redif, që janë rezervistët, edhe forca territoriale. Dhe prandaj kishte edhe shqiptar të Labris, shqiptar të Çamris, shqiptar të Shqipërisë së Mesme dhe shqiptar të Kosovës që mbronin pjesën e perandorisë otomane, por mbronin edhe kryeqytetin e një vendi i cili shumë shpejt do të ishte i pavarur dhe u bë i pavarur. Për të folur e kësaj, unë sot kam kënaqësin të kem studiusin ushtarak zotin Përparim Recevaj. Përparim, mirë mbrëma, mirë se erdhe. Faleminderit. Kënaqësia është e gjitha imja. Atëherë, unë e nisa me këto vargje që lebrit ja kanë kushtuar mbrojtësve të Janinës. A mund na flasësh pak për kontekstin si u bë kjo luftë? Si e thatë ju, lufta për mbrojtjen e Janinës nga faktori shqiptar kanë ngjitur në arres vetëm në këngët popullore dhe në ruhet kujtimi për luftën e madhe që u bën Janin. Është fjala për luftën e vitit 1912, luftën e parë ballkanike. Kur alatët ballkanik, dhe në Greqia, Serbia dhe Malezi bënë aleancë të fsheta që janë të njohura për të coptuar troje shqiptare. Nga se u nis kjo, sepse me 14 gusht 1912, Hasan Prishtina me 30.000 vjet hyrën në Shkup pothuajse pa luftë, sepse repartë turke, por një pjesë e madhe që ishin në origjinë shqiptare, Nizamët, nuk bënë rezistencë sepse kongritet e viteve 1909, 1911, 1912 pothuajse kishin paralizuar repartët otomane që ishin në Kosovë. Dhe Hasan Prishtina atje kërcënoi portën e lartë dhe i tha: "Në rast se ju nuk e njihni Shqipërinë autonome me një vilajet, me një vilajet vetëm." Do më thënë 4 vilajete të beshë në një. 4 vilajete të bashkohëshin në vilajet. Unë do marshojnë Seranik, nga Seranik u Stambol. Dhe më bas një muhe, dhe në kabineti i madhë qeveritarë që në atë kohë në Stambol, dhe ndosi për ertë parë ta një Shqiprin autonome, një Shqiprin reale, politike, me 4 vilajete. Për i them më ratë të një. Në qëfar muaj bëtë fjallë? Një muaj më vonë, 4 me 7 orë, 12. 4 me 7 orë, 12, dhe një muaj pas kërkesës a Hasan Prishtinës. E qartë. Dhe që ndodhi? Vilajeti, për marë fillë nga Janina, vilajeti Janinës është i njohër, kështë e kërë qendrë Janinën. Ishti vilajeti Kosovës me qendrë Shkupin, jo Prishtinën, po Shkupin. Pra, Maqedonia, do më thënë, pjesa shqiptare, Kosova dhe Sanxhaku ishin përbërjet vilajetit të Kosovës. Nuk kishim një vilajet të Prishtinës, le të themi. Jo. Ishte vilajeti Shkodrës, që përfshin dhe Shkodrën edhe Durësin, edhe Tuzin dhe të Ukrajinat, Marsin e Madhe, kuptohet. Ishte vilajeti Janinës, që përfshin dhe gjithë Shqipërinë e Jugut, dhe në Çamrinë edhe Shqipërinë e Jugut. Dhe kjo, si mbas Çamri Frashërit, në libën e ti që fletë për troje shqiptare, thot, Shqipëria në këtë kohë ishte 80.000 km2, 85.000, me i përbusi për 2 milion e gjysëm. Dhe në kombi shqiptarë në atë kohë, ishte kombi më i madhë në Balkan. Greket... Në një kohë që serbët ishin 4 milion, po në basi morën shqiptarët. Nuk ishin, serbët ishin 2 milion e ca. Edhe greket 2 milion. Malezi ishte një shtetë, po thuaj se i barabart me vilajetin e Shkodrës. Vilajeti Shkodrës ke 300.000 vetë, a i kështë 280.000 vetë. Dhe është interesante se me 14 shtatorë, kur që përta lartë, kabineti lartë i madhë qeveritarë në atë kohë, e njohu
Shqiprinë autonome, për herë të parë u krijua një Shqipëri politike me kufi të caktuar, apo jo. Atëherë Greqia mori iniciativën dhe dërgoi emisar në Sofia, në Beograd dhe në Cetinë dhe i tha duhet të nxitojmë. Duhet të nxitojmë. Por më përpara alatë ballkanike kishin provuar ta sulmonin perëndorin turke. Ne por dështuam, për shembull Greqia në vitin 1897 sulmoi në dy drejtime kryesore, në Thesali edhe në Epir. Por forca turke bashkë me redifet shqiptar dhe vullnetar shqiptar e mundën ushtrinë turke dhe mundën ushtrinë greke. Më fal, ushtrinë greke dhe po, ushtrinë greke dhe ripushtuan, rimorën Thesalin, Larisën, atëherë ndryrin fuqitë të mëdha dhe e ndërpre në vakti... Presioni Rusisë që të ndalon të ofensiva otomane, le të themi. Dhe ndërpre lufta. E gjitha gjë bëri dhe Serbia, në vitin 1895, sulmoi ushtrinë otomane. Në veri, u thyë edhe ajo. Kështu që alatët balkanik u bindën që vetë e veç nuk e mundin dot ushtrinë turke. Atëre u krijoi kjo alianca e fshehtë. Megjithatë alatët ishin, si them, nuk besonin shumë të ushtria greke. Pse? Se ushtria greke ishte një ushtri që kësepsor disfata në ushtrin turke, një e dyta, nivelli i forcave toksore të saj nuk ishte në atë që kërkohet. Dhe hezitonin të fusin në alancë. Por, u detyruar nga fakti se Greqia kishte një flotë luftarake detara shumë të aftë, shumë të fortë, që komandohesh nga Jarovanitas Pavlo Kundurioti, dhe faktikisht, luftimet treguan që kjo flotë greke i ndihmoi shumë alatët, sepse bllokoi daljen e flotës luftarake turke nga, më thënë, nga deti Zi Dardanele, në detin Egjen, detin Jon, e bllokoi komplet. Dhe turqit vetëm apo me ndihmën e francezëve. Jo, francezët morën më para ndihmën, po dua të them që dhe plani i tyre ishte pikërisht që të çoptonin trojë shqiptare, Maqedoninë dhe pjesën perëndimore të Turqisë, tokat në Rumelia që quhet. Pjesa perëndimore e Turqisë ose Rumelia ishte kishte 6 vilajete gjithse, ishte vilajeti i Edrenes, i Selanikut, i Aninës, i Manastirit, se arruatat i Manastirit, shqiptar dhe i Kosovës dhe i... 4 vilajete shqiptare. 4 vilajete shqiptare, dhe më tënë. Dhe popullsia... Do më thënë nga 6 vilajete që kishte perandoria otomane në Europë, 4 ishin shqiptare. Dhe nga 6 milion banor kishte pjesë e perëndimore e Turqisë, 2 milion e gjysëm ishin shqiptarë. Dhe... Pra një farë mënyre ishte një luftë midis shqiptarëve dhe serbëve gre aleancës ortodokse. Po. Ata edhe tani, do të thënë, botimin e drejtorisë të historisë ushtarake të shtabit përgjithshëm të Turqisë greke, pretendojnë se ishte një aleancë e vendeve të krishtera, ortodokse, siç ishte Greqia, për shembull, siç Malezi, siç ishte Serbia edhe Bullgaria kundër Turqisë. Për në thelb, kjo është një aleancë për të çoptuar në radhë para trojë shqiptare. Unë duhet bëj një sërim për organizimin e ushtrisë osmane pa kaluar pastaj tek lufta, po. Sepse shumë njerëz të kanë të qartë që ka qenë ky organizim, edhe ka dhe keq kuptime. Thënë ushtria turke kishte repartë... Sidomos, flasim për një ushtri turke mbas reformave të Tanzimatit që filloi të merrte pamje në një ushtri europiane. Po, po është e vërtetë. Edhe mbas Tanzimatit, prerët para u krijuar ushtria rregull turke, me këtë, ishin nizamat, ose ushtarë... Janë rekrutët e rregullëve, të themi, mosha 18-27 vjeç. Po, mosha 18-27, pas e vinin trupat rezerviste, ose redif, që turqisht, që ishin ndërtuar me bazën e teritorit. Pas e ishin forcat Mustafës teritoriale. Mustafës teritoriale. Ishin mosha, për shumë, mbi 56 vjeç organizoheshin. Dhe, tek efektive një zamë, si mbasë studius fetuaj, një e treta efektivit ishte shqiptare. Për shumë një studius grek, Vasil Kondis, në librin e ti Greqia dhe Shqipëria në 1918, thot që në prilë të vitit 1909, armata e parë turke në Stambull, u ngritën kryengritje. Shumica këtyre një zamëve ishte shqiptarë, po kjo armatë kishte 120.000 vetë, sepse edhe në atë kohë armata ndryshonin. Kishte armata 30.000, 40.000, po kishte edhe 120.000. Si që për shumë armata e parë serbe. Dhe kjo.
Po kështu, kështu shpjegohet për shkak që kryeministri shqiptar në Kosovë nuk patën shumë rezistent nga ushtria turke, sepse një pjesë e madhe efektivit kalonte në anën e kryeministëve dhe i qonte edhe armë, municion dhe gjithë. Diçka nizamët, për shumë nizamët që rekrutoheshin në jug, qoheshin në veri dhe ata të veriut qoheshin në jug, ishte ky kryqëzim territorish apo nuk ekzistonte një kryqëzim tjetër? Nuk e besoj, po mbas vitit 1909 kur erdhën Gjon Turqit, në qeveri, ata bërë një gabim shumë të madh. Ti kushtoi shumë Turqisë. Cili është ky gabim? Ata në vend që të jepnin liri popujve, që ishin për ndërën Osmane, ata donin të kryerë një osmanizim të këtyre popujve. Dhe çfarë vendosin nga nështë Arake? Vendosin që për erë parë, dhe më thënë, edhe të kryshterët ortodoks, të futeqin në trupat nizame dhe redife të perandorisë otomane. Për shtë ndodhi tani? Kush ishin ortodoks në atë kohë? Ishin greket e Thesalisë, se kuptohen që ishin... Ende në perandorinë otomane? Të tjerë. Ishin bulgarët, ishin një pakizë e vogël malazeze. Dhe, kur filloi lufta, këta vajtën në repartë, morën në armë dhe shkonë në përshpia, ose shkonë për manastire, o fshehen, dhe nuk mërën pjesë në luftë. Dhe në mbrojtën e Janinës, për shumë, dhe në divizionet, ishin 4 divizione, 3 divizione me Nizam dhe një divizion me Redif, ishë Shqipërisë Jugut, ushtarët që ishin, Nizam që ishin me në fesë ortodoxe, shumica dezertuan dhe ikën. Kjo ishte paka shumë... Konteksti kur po fillon të kjo luft. Pra qëllimi ishte që Shqiptarët më sfitonin dhe pavarësin ose autonomin në i vilajet vetëm, sepse ata e kuptuan që në rrasë se kjo do të bëj, dhe ishte afër realizim kësa e detyre, për dhe sa u kryua një Shqipëri autonome me 4 vilajete, do i hip të shansi historik që të cëptorin Shqipërinë dhe vëndet tjera. Me gjitha të, Zotirin e Gjefaj, juve më thatë diçka në pjesën greke të vilajetit të Janinës, Shqiptarët nuk lejoheshin të flisnin Shqipë. Unë këtë nuk e kam lezua të asë historian Shqiptarë dhe vjen keqë për këtë, ndoshtë edhe mund të këtë thënë, si jam e sigur, por lezua dhe në kujtimet e një prifti kroat, Loro Mihacevic, katolike, cili shërbej për 10 vjetë në Shkodrë. Dhe aji bëri një vizit në vilajet një Janinës dhe bukurës se unis me anije nga Durësi, shkojnë Vlorë, nga Vlorë shkojnë Sarandë. Me anija, në vitin 1909, kështë anija në atë këtë transporti, për pasajerë, se të anijë se kemi. Edhe ata, pasaj shkojnë Janinë. Atje, kër shkojnë Janinë, vërërre që gjithë prisin greqishtë. Edhe në parë greqisht, kur vajte në Preves, një lokal atje, edhe aji banakjeri, i qeshur, duke qërbjur, kjo duke si shqiptarë, si rritur me shqiptarë, në 10 vjetë me shqiptarë, dhe i tha, mos jeni shqiptarë ju? Po, i tha, jam tha nga Durrës, i tha, edhe kam marrë me një shokun tim, kemi bëhap një biznes këtu. Po, pse flisë një greqisht, i tha? Shikoj, i tha, Preveza këtu, tha, dhe për edhe, tha, shqiptarë, i tha, po, është ndaluar, të flitë gjuha shqipe në vëndet publike. Vetëmi vilajet shqiptarë, ku ndaloj të flite gjuha shqipe në vëndet publike, ishte pikërisht vilajeti Janinës në jugë. Sepse në Shkodër ishte lejuar, në vilajetin e Kosovës ishte lejuar flite shqipë. Ishte ndaluar të shkruaj, të përdoqin libra, po jo të flite. Kam iden që është edhe një ndikim i, le themi, Patriarkanës e Stambolit, ku kryetari Patriarkanës ishte një kosisht edhe minister i qeverisë, vezir i qeverisë otomane. Pa tjetër, sepse sultani me kohë që dhe në, si thua është atë tagrin Patriarkanës greke, që të mbronte dhe të kujdese për gjithë kryqëzimet ortodokse në Balkan. Dhe kjo vitet sepse kur u nda perandoria e perëndimit, në perandoria e lindjes romake, perandoria romake, në perandoria romake të lindjes, dhe Roma ndej, u vendos gjuha zyrtare latinishte, e ishte. Kurse këtu, këthyve, u bëhe gjuha zyrtare greqishtja, dhe Shqiponja romake nga një kokë, u bëhe me dy kokë, Shqiponja bizantine. Simboli bizantit. Dhe shumë më utarë të uaj, që kanë kaluar në Janin, ose në Prevez, ose në Park, ka thënë që ata flasin greqisht, ata janë grekë. Ata janë grekë, pra u kuria për shtypje, se kjo krajin banojë nga greke, që ishë se vërtet. Naturisht kishtë pakica greke, po
Për shembull, shumica e popullsisë, popullsia mbi zot ruse. Një studios shumë i njohur amerikan, Richard Hall, i cili mbazi dekani i luftës së parë ballkanike, edhe luftës së dytë ballkanike, të parë dhe të dytë, dhe thotë, Janina ishte një qytet kryesisht shqiptar, thotë. Dhe rën e Janinës, thoshte, nuk ishte një humbje për otomanët, por ishte një humbje e madhe për shqiptarët, sepse Janina mund të lodhte rolin e Shkodrës në veri, si u bë Shkodra në veri, edhe Janina ishte kryeqendra e Shqipërisë së Jugut. Shkodra që kryetë në Shqipërisë Veriut me djarë. Dhe që historianët objektiv edhe italianë e kam cëftuar të gjithë tjilë që kishtë në janin popullsi greke, unë nuk kam gjetur shifra dhe nuk më them se sa ishte, por kjo është e vërteta. Tani, ne edhim që... Shkojmë të... Edhim që dhjetë që Greqia ka pas, që u shtetë, u kryva shtetë i ri i pavarur, e ka pasionim që kryva të është idejnë me gari idhes. Edhe këtë ide o dhe një kryeministër grek më origin nga Epiri, Jan Nikoletis, dhe... I cili ishte vla Epiri, në fakt. Dhe vla, sa thonë si të ca vla, po. Jo, është vla Epiri dhe vla. E hodhi me gari idhen, jo më kohë thonë që straja fundit e zdo nacionalist, e zdo hori është nacionalizmi, sepse në atë kohë kishte akuzat më dha për korrupsion ndaj ti. Po. Dhe ai për të shmangur këto akuzat, të cilat mund ta çonin në arrest, i mhodhi idenë e medalit dhes. Është domethënë gjëja më e mirë të shkojmë në luftë, siç po ja bën Vučićit ashtu që nga që ka akuzat më dha korrupcione ashtu po çon Serbin drejt luftës. Janë dhe mundësia të gjithë të rejanë Serbi dhe e duan këto gjëra. Dhe tentativa e parë serioze për të pushtuar e përmend fjalën Epirin, përmend që për të ngrekë, term grek, po Shqipërinë e Jugut. Epirin në fakt është term i lashtë, nuk është grek. I lashtë, po tani kanë përvetësuar ata. Ata ky është problemi jonë, që lëshojmë termin kot. Nëse përdojmë politikë Epirin, e. U bënë në vitin 1854, mirë po, forca shqiptare të kryesuar nga Ismail Lora, gjyshi Ismail Kemalit, pavarësi, shpallaj pavarësin, gjyshi ti, i vuri për para greket. Do më thënë, Ismail Qemal Vlora, gjyshi i vjetri, Ismail Vlora, i vjetri, gjyshi Ismail Qemali, që shpalli po, pamarsin. Ata e imra manin e gjyshit, manin e imre gjyshit. Po, e kemi zakonëve, po. Këtë është. Dhe këj vuri për para. I vuri për para. Në tentativën e parë greke për të pushtuar Janinën. Zakonisht, ata greket përdorin në taktikin, përdorin dhe serbët dhe malazezet, nuk futin në ushtërin e regullë, për futin banda andartës, kriminelesh, të cilët trupa paramilitare që përdorin dhe në Kosovë, në rinë në Kosovë, serbët. Për të mos e implikuar... E shartë, ushtrinë e regullë. Arkanin që përdorin në Bosnjë dhe në Kroaci. Po, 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 taktika e njohur jo. Në shkurt të vitit 1878, nga Korfuzi zbritën 600 andart grek. Kishte edhe mercenar shqiptar dhe sulmuan ndërmjet me Sarandën dhe betejë më e madhe u bën qaf jashtë. Dhe aty nga 600 mandat grek u vranë 500 vetë, 800 shpëtuan që u kthyen ikën në Greqi. Aty kur pushtuan Sarandën, ata e shpadhën atë kryengritjen e madhe e Epirote. Kjo e qëllën ata. Kjo është tentativa e dytë. Tentativa e tretë... Në vitin? 878. Do më thënë, zdo 24 vjetë, paka shumë. Tu do të rrë një moment që ka që rëndësi. Në vitin 1880, edhim që Malizi mori plavën e Gucin. Edhe a i priti një kohë gjatë që ta merte në mërë pajësore, nuk e merte dotë, sepse Turqia nuk të rritë për shkak të rezistencës fortë shqiptarëve. Edhe në fund të dhjetorit 1879 dhe fillim të janarit, u për një betejë e madhe në plavë e Guci, ku shtria e lidhës Prizrenit u përlesh më shtrinë, jo, se ka lidhë me Greqinë, u mundi u shtrinë, gjithë u shtrinë Malazizi me, dhe më thënë, me 14.000 vetë. Ushtria Malazize gëzote një reputacion shumë të shquar lutharak. E kështë mundur vazhdimisht ushtrinë turke, kështë evituar i fillim autonomin pavarësin. Dhe që ndodhi tani? Komiteti Shqiptar Lidhës Prizrenit në Janin, e kërton more masa që në që ose greke do të shërbonin prap, e një të gjithë do e i përgjigje, dhe u të latë në greket, e kërton duke parë disfatën e mahtë. Rezistencë në plavë dhe gucin. Po, atërë u të latë dhe nuk bëmën ndryshje në shkatë dëgjërë. Tentativa tjetër është në vitin 1897, kur ushtria greke, rreth 70.000 vetë, sulmojnë dy drejtime, në drejtim Thesalis dhe në drejtim të Epirit, të Shqipërisë Jugut. Dhe atje ushtria turke, me ushtar, me rezervist shqiptar, me vullnetar shqiptar, do të thënë, i vuri për para ushtrinë greke,
dhe që komandoje nga Pristi Kostandin, djali i mbretit Jorgo, dhe nga një general grek me emrin Sapunzakis, që merë pjesë të rëthimnianinës, për që qamët i thoshin general Sapuni ati, Sapunzakis. Dhe aty u shpartalua ushtria greke për 30 ditë. Dhe mos qëndër hyrja e Anglisë, Francës, Rusisë, fuqive të mëdha, ata mund të futeshin në Athinë. Dhe për çudi ndodhi diçka e papritur, do të thënë turqit fituan në anën ushtarake, por nga ana diplomatike humbën, sepse fuqitë të mëdha kërkuan që Kreta të shpallej autonome, dhe të kishte një guvernator formal të Turqisë. Do të thënë kishin fitore të mëdha për Greqinë, kjo që morën Kretën. Atëre, në këtë betejë, unë do përmend një dy figura që janë shumë, ka marrë pjesë Esat Pashtoptani, ishte komandant gjendarmerie në Janin, dhe vllai i tij Gani Bej Toptani, i cili ishte komandant regjimenti rezervistësh shqiptar. Dhe Hasan Riza Pasha, i cili më vonë bëu komandant i korpsit të Shkodrës, e të tre këta u dekoruan, u ngritën në grada për meritat e tyre nga Sultan Hamiti. Esat Toptani u bë general divizioni, ky Gani Toptani u bë nënkornir, do bë bodyguard kryesor i Abdulhamitit, kurse Hasan Rizaj u bë në grada nënkornir. Dhe aty u krijoi një ojë e parë, po themon, në mbetë Hasan Rizajt edhe Esat Toptani, që do shkonin të dy në Shkodër, për të mbërë të Shkodërën. Më bëri për shumë dhe qka, që më thatë dje, Hasan Riza Pasha, sa thuhet ka qenë turk, po në fakt e paska pasur në nën shqiptare, apo jo? Të si mbasë edhe Durhamit në ati ishe shqiptare, babaj e ti ishte varin në Bagdad, disa thërë nga Bagdadi, po është më duket e shte nga veriu i Turqis, më duket, nuk e jam i sigurt. Thuhet që është kurd, nga babaj. Po më duket e kurd, po. Ishte oficeri mëj prikatitur i ushtri turke. Pile kur mëroj akademin në Ushtarake në Berlin, në rësimi që u bë për të, tha, kjo më drejto shtap një përgjishëm të ushtëri turke. Dhe ishte fati madhë për Shkodrën, që aji vajti e komandant i korpsit Shkodrës. Okej, do bëjmë emision për Shkodrën. Atere, në kolonel, kjo ishte konteksti, do me thënë Turqia dhe Shqiptarët bashkë me Turqinë, ose Shqiptarët kryesisht dhe Turqia, i kishin mundur tek e tek që të gjithë fqinjit atyre. Mundën Malazezën dhe Plave në Gutësi, mundën Serbët, mundën Grekët. Fqinjit e kuptuan që të vetëm nuk ishin qarë ju bënin Shqiptarëve. Vetëm Shqiptarët e mundën vetëm për vetëm ushtrinë turke. Kjo nuk mundë mohat. Dhe shumë historian të huaj e thonë që Shqiptarë punuam për ratët balkanikë. Pse? Edha shëmën Hasan Prishtinës. Të vijë aji me 30-20 vetë luftëtarë në Shkup, nga Kosova, dhe ushtria turke nuk reagoj fare, dhe kjo e shendime madhe për alatët balkanikë. Në i ko që fuqitë më dha, ishën kundur luftër balkanike. Dhe Rusia, dhe Anglia, dhe Franca, i toqin satelitëve tyre që mos e sulmoni Turqinë se do t'ju mundi. Turqia ishe 27 milion banorë, këta të 3 shtete, asë 10 milion nuk bënin, bashkë me njëri tjetërin. Mirë po që fa ndodhi, dopsit që faqi ushtria turke në përleshje me kërëmisi shqiptarë, ata i vlerësuan drejtë. Dhe thanë, kur kjo, këta shqiptarë, pa artilleri, e këtonë, pa mitraloza, pa logistikë, pa gjë e mundën ushtrinë turke, po ne, e dyta. Dhe si jale e parë që do të preandriat ormane do shkatëroj, edhe për çudi Italia. Bismarku në Kongresin e Berlinit tha për Italinë që jeshtë hapër oreksit tha pa i dalë dhëmët Italisë. Mirë përsa ndodhë dhe një. Në vitin 1911, kjo Italia pa dhëmën, zori dhëmët, edhe sulmoj Libinë dhe pushtoj. Libia ishte pjesë perandorisë otomane. Në basi e pushtoj e të, pushtoj ishët doganezit. Pasaj qoj torpedat në ngërqit dhe daneleve. Dhe kjo dha një sinjarë që preandëria otomanë nuk është pa prekshme, pa është se Austro-Hungaria dhe vëndet të tjera ishën për rrëtën e statu kuosë. Mund të sulmojmë dhe mund të mundim. Dhe është interesant se në 14 të torë, në 2012, në Lozantë, Zvizë, u bëmë rrëveshe e pajës, Turqi, Itali, me 18, 19 të torë, u tritë alatët bakanikë u hodhe në sulmë. Gjithë, k
kundër Turqisë. Pra, ishte një sinjal. Që ushtria turke ishte e dobët. Do të thënë që reformat e Gjon Turqive e shkatruan në ushtrin turke dhe politika atyri që ndodhë gjithasht fillin, dhe në vënd që të jep një liri popujve, nuk i dhanë, por do në osmanizonin një që s'mund bësht. Dhe masat që morën ata, masat ushtarake, ishë shumë nëzituara. Dhe pa pasur parasysh kontekstin multinacional të perandorjes. Ata dhe qeveria këta u mashtrua dhe ka prendimit e fuqive të mëdha që thanë që edhe sigur ata lehatët balkanik të pushtojnë pjesë teritorit të Osmanë, ne nuk do t'i njohem. Dhe i besuan të gjë, për nuk për kjo do lindrysha. Dhe... Letë vim në... Janina. Kur Plasi Dyfeku. Plasi Dyfeku. Tani, Greqia u fut në luftën e parë ballkanike me një ushtri, me dy armate. Ishte armata thesalisë kryesorja me 120.000 vet, me 96 gryga artillerie kishte më pak. Dhe armata e Epirit, në fakt nuk ishte armata e Epirit, por ishte një divizion i përforcuar që ishte në art me 10.000 vet, 12.000 vet dhe armata thesalisë detyrën kryesore të pushtonte jugun e Maqedonisë dhe Selanikun. Kurse armata e Epirit duhet të sulmonte me të Janinën. Tani u bën luftime, nuk do ndalem gjatë, do të luftuam në Prevez, në Nikopolis, luftuan në pespuset dhe gradualisht, do të thënë, trupat greke ju afruan Janinës. Duhet të thënë që Janina ishte një qytet shumë i fortifikuar. Ishte marajone mbrojtje të fortifikuar me fortifikim më cilësor Gjerman, sepse aty kështë punuar një generali, një marshal Gjerman, von der Gold. Për shumë Bezhani, që përmënd, ishte 10 km një klinde të Janinës, mbyllte kalimin e forcave greke, nga ju për të pushtuar qytetin. Dhe kishte ishte me dy lartësi, një me vogull, një me lartë, mbushur me objekte betoni, tela me gjema, transhe, hendek lidhje, dhe kishte gati 100 topa dhe 12 mitraloz. Ndërkohë që gjithë ushtria greke kishte... Më shumë kishte artilleri korpusi i Janinës dhe paka shumë barabartë me ushtrinë greke. Dhe ushtria dhe... Një diçka, Kurnel, forcat turke në jug të vëndit, sa ishin paka shumë? Ja, për të them tani. Në aty, në Turqit, kërë bërë nuk organizimin e mbrojtjes, e mendonin këshu. Për shumë, shdo vilaje do të kishtë një divizion me nizam u shtar aktiv, dhe një divizion me redif shqiptar, kuptohet. Sa kishtë divizionin turk? Divizionin turk ishe një divizion, 23 qusha, e kishtë 7.000-8.000 veta. Kaq, kishtë regjimente artillerie tjera. Në ndim të ti, vajti regjimenti vati divizioni redifë shqiptar të vilajetit të Janinës, të Shqipëris jugut. Edhe, a i kishte, për mëndë të që interesor në të gjuzve, tre regjimente, me ka 4 batalione. Ishte regjimenti par Janinës, me batalionin e Janinës, Margëllëqit, Filatit dhe Ajdonatit. Me qamën, le themi, shqiptar qamë. Ishte regjimenti dytë, i Vlorës, me batalionet e Vlorës, Malakasës, Fjerit dhe Tepelenës. Regjimenti tretë, me batalionet me redif e Gjirokasës, Delfinës, Përmetit dhe Leskovikut. Dhe vendosje e tyre, ndoshtë s'ka nevoj, për në Bezhan, që është më kryesori, për përmënd ku është i vendosje, ishte batalionet me redif e Ajdonatit, Delfinës dhe dy kompanit batalionet të Gjirokasës. Dhe kështë vendosjen paka shumë gjithë. Dhe... Pra ishin të gjithë shqiptarë të që po? Shqiptarë ishin, pa tjetër. Po dhe një zamët, një treta në batalion një zamët, e regjime, e divizionët një zamët ishë shqiptarë. Për shumë, është një autor, Bakisheu, ka bërë një libër për ndroqen. Dhe aty e i përmënd që tre një zamët nga ndroqen u vranë në Janinë. Sigurisht, së rikët e fshatër edhe kanë shkruajtë, po më shumë shkruajtë për rezervistët. Për shumë, nga fshati Boren. Nga jemi dhe juve? Nga jemi unë. Edhe Gjushim ka luftuar në Janinë dhe më të libër, ja kushtoj ati, Ashia Medin Leskaj.
Shkuam 50 vet, nga 50 u vran 10. Po edhe sykën e Golamit, në historikun e Smokthinës, përmendet emrat e atyre që morën pjesë në luftën e Janinës, po edhe që u vran. Këto mund të ketë edhe historikët e fshatrave të tjera, nuk e kam. Ndërkohë neve kemi një gabim historik që të gjithë këta njerëz që pavarësisht se u vran në një flamur të huaj, po u vran, ishin shqiptar që u vran për tokat shqiptare ne si përmendim fare. Dhe ky është një gabim i historisë tonë edhe i memorisë tonë historike. Po. Gjithsesi. Po është vërtet ajo që për shembull pse ka ngelur në harresë kjo lufta e Janinës? Do ka kaluar 100 sa sa qen. E di pse ka ngelur, ta them unë, sepse duan grekët duan që ta harrojnë që ai ka qenë një qytet shqiptar dhe derisa harrohet lufta, rrim me memorin e sot me që ky more është një qytet grek, është një ka qenë gjithmonë grek, është gjithmonë grek. Në fakt ka qenë kryeqendra e Toskërisë. Shikoj, ke drejt. Po shikoj, ne është harresa, është ndërmisht më të mirë të pushtuar. Nuk ka harrojnë studiosit e huaj. Kjo është e çuditshme. Studiosi amerikan, italian, që janë marrë me këtë punë. Po mirë, puna është që amerikanët e gjermanët nuk i blejnë dot grekët, ndërsa neve na blejnë kollaj. Ne kemi pazarin e lirë. Po, ne harruam, dakord, harruam edhe si përmendim fare. Ti ke lutën e Shkodrës. Në lutën e Shkodrës, që shkurt për përmend, nuk ka një monument për atë betejë që bëri populli i Shkodrës. U bombardua 6 muaj rreth me topa 50 mm. Për një javë bombardua Kievi e u bën nami, një javë. Që ka bërë të fortifikuese. 7 muaj rezistoi Shkodra dhe i theu hundët ushtrisë më të mirë të Ballkanit në atë kohë që ishte ushtria serbe. Gjithsesi rrim këtu, do bëjmë emision për Shkodrën. Po. Atëherë, pra kemi këtë rështim, dy divizione turke përballë armatës së Epirit, e cila ishte një divizion i përforcuar turk, një divizion shqiptar. Po, një divizion turk, një divizion shqiptar. Ku divizioni turk ishte prapë i shkartisur me shqiptar. Normale. Dhe kemi përballë armatën e Epirit, që përbëhet nga divizioni i Epirit dhe i përforcuar me regjimente. Me andarte, me të trupat Evzon, Evzoni që ndeshur kështu si vishin si anautët me futanella, me gjuftë kuq. Qylaf të kuq. Trupat të zgjedhura, Evzon gjatëtarë, thoshin, Evzon gjatëtar, trupat të zgjedhura. Dhe po them tani që mos gjatëm shumë në 9 orë, në 10 orë, në 12 u sot dhe një divizion tjetër nga Thesalia dhe u organizua një mësimje përgjithshme për të marrë... Në 10 orë 1912, ndërkohë Shqipëria ishte shpallur e pavarur. Po. Ismail Qemali kërkoi që të mbrohej Janina? Po. Sepse ka fjalë që thonë që Ismail Qemali bëri pakt me grekët që të lëshojë Janina. Jo, Ismail Qemali mori vendim dhe që të mbrohet me çdo kusht Janina, dhe i dërgoi si thua njoftim atyre rreth Berat Gjorkas Delvinës që të Janinës që të merrin masa për të ndihmuar mbrojtjen e Janinës. Bile dërgoi një me diprasë një ministër i qeverisë së Vlorës e dërgoi në Janin dhe i takoi sa të pas Janinën, komandanti i korpusit të Janinës, i cili ishte me origjinë shqiptare, ka dy variante. Një thotë që është nga fshati Gardhuç i Shamrisë, një thotë që ishte babai i tij, që është Mehmet, edhe që nga me origjinë nga Tepelena. E mori ali pas Tepelena në Janin dhe u aty u bë kryetar bashkie, kryetar beledijes. Dhe i tha që duhet ngresh flamurin shqiptar. Ai nuk pranoi. Nuk pranoi. Ta ngre flamurin shqiptar. Domethënë Ismail Qemali i kërkoi që mbroje Janin me flamur shqiptar. Po. Ai nuk mbroi. Ndërkohë me ato mundësi të kufizuara që kishte qeveria Ismail Qemali, u munduan ta ndihmonte Janinën. Atëherë ministri i jashtëm i Greqisë i dërgoi një kërcënim Ismail Qemanit dhe i tha, në qovë se ju do vazhdojnë të ndihmoni Janinën, ne do pushtojmë Vlorën. Pushtojmë Vlorën. Me gjitha të vazhdoj, por du të jemi ndërgjeshëm se në ato kushte që ishin, aq fuqi kishte. Mocit e tyre ishë shumë guvizuara për të ndihmuar. Më duket që flota greke i bërë dhe një blokë Vlorës? Po, po. Preu dhe atë kaudhë dhe njëllit të lorën me... Me Italinë, do më thënë si, si shë kërcënimi u vunë jetë, nuk është vetëm... është vërtet, është vërtet. Atëre... Kthehemi prapë në Janin, në vjetor, në 1912. Atëre në janar, sotën përfërsimet të tjera greket dhe ndërmorën një mësimet të përgjithshme, prapë, por nuk prapë përsëri nuk e morën, pësuan në humje të rënda, dhe mos në Bezhan, ka të 1.200 vrarë. 1.000, po. Dhe
në fund janarit, komanda e lartë greke vendosi që të shkarkohej i general Sapune, cili ishte aft nga Nostarake, nuk mund ta mohojmë. Ai bile që janë shefi shtabit përgjithshëm të Turqisë greke në 1897, ky që janë. Dhe vun atje Pricin Konstantin, komandant. Pricin Konstantin, djali i mbretit Jorgo. Dhe ai tani. Që u bën mbret, dhe ai. Po. Dhe ai tani i dërgoj një letër Hasan Pashtianinës dhe i tha që është e kotë që... Ku kishin qënë shkollë, po, në shkollë së bashku në Berlin, në Gjermani? Po. Kishin qënë shok klasa? Shok të ngusht me Hasanin. Hasan Pashtianinën, që një qënë në Akademinë Ushtarake në Berlin të dy. Bile, dhe me thënë, i akuzonin këtë dhe këtë shefin e shtabit përgjishëm Danglis, që klik, gjermanofile, sepse përmandu di Francën, sepse humit e mëdha që pësoj ushtëria greke në luft me ushtërin turke dhe shqiptare, dhe më thënë punëtarë shqiptarë, 1887 detyruan që ja drejtot Francës për ndihmë. Francë dërgoj një ekip në Greqi. Këshiltarës? Po, kërështë nga general që dhe më thënë mori përsipë menagjimin e shtabit përgjishëm dhe të trupave dhe të kuadrit komandus, një pjesë të cilë shkojnë Francë dhe atje. Dhe dërgoj armatime franceze plus edhe një nëndece. Dhe specialistë ushtarak të nëkshu që fitoria e Greqisë kundër forcave turke në Janin dhe në Selanik, ishte triumf i artit ushtarak francez ndaj artit ushtarak gjerman, sepse dije që ushtria otomane ishte armatosën me armatim gjerman, kishte zbatuar të taktikën gjermane. Doktrinën e luftës gjermane. Po, po, po. Edhe dhe në ky menaxhim rezultoi i efektshëm, më thënë drejtën, në të menaxhim francez. Atëre, thamë që u shakua edhe ky Pricin Konstantin. Edhe, ndërko, në Londër vazhdonin bisedimet. Edhe në Londër, vati kryeministri i Greqisë Venizelos, që ishte një politikan shumë i zoti, më thënë drejtën, edhe shumë i aftë për Greqinë, për interesat e tyre. Dhe atje i thanë, profesorët e anglisë, francë dhe rusisht, i thanë që ju, du të anveni sa më shpet janinën, sepse konferenca e Londrës përvendosë kufit e shtetit të ri shqiptarë. Me luft, jo me negociata, sepse ishte këshu ajo, që aji qytet që me e me luft, aji të takon të plashk fitimtarit. Fitimtarit. Aji që nuk me e me luft, si dijej. Dhe aji u këthyje, Venezuelës u këthyje, dhe takoj edhe një janin, në preferit janinës, edhe i tha, Pricin Konstantin, duhet marë sa më shpet janin e ta. Për dy arsye. E para njërë në Londër, për vendosën kufit e shtetë të rishqiptarë. Duhet marë me luft. Dhe, natërrisht, Venezuelës nuk ishte ushtarak, edhe që thoshte Pricin Konstantin që sulmo nga majta, apo nga djatha, apo kështu. Nuk ishte kjo punë. Po ishte, janin e nuk merë, sepse që e brezi fortifikuar gjatë 50 km. Nuk ishte se e merja. E kënë përvuar ata, se e merja ndonë. Me sa duket, të them, shikë më vonë, princi Konstantin duke qënë djerim mbretit dhe zgjidhi qesëm. Dhe fillim ishte dërgoj një letër e sati dhe i tha, është e kota vazhdo që ndresën, Turqia është përtaluar gjithandej, janë ndërzuar gjithë qytetet, vetëm Shkodrën dhe Ri, Janina dhe Drenea që ndronin, tira të ishin marrë nga Serbë, Malazet, Bulgarët, s'kishtë më ushtëri turke, ishte mbaruar. Madje, serbët kishin ardhur dhe në Durrës. Nisën në Durrës dhe në Durrës, ato. 28 pështuan Tiranën, nisën në në Durrës, dhe ofiserët serb, nxorën shpatët dhe i fusin në aty në det, këshu dhe thoshin, nashe more, det i onë. E të qëllim kishin, të që dilin në drejt, të dilin në portën e Durrësit. Atëre, aji e sati i këtheu për ligje, të me thënë, unë do luftoj deri në fishekun e fundit dhe deri në pikën e fundit gjakut. Pikë nuk e bëri, e kupton. Atëherë, sipas botimit të drejtës të historisë ushtarake të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë greke, që ka botuar një libër për luftën e luftar balkanike dhe për fatun e gjeta, mezi e gjeta libër, atëre u vendosë që goditja kryesore do jepe nga krahu majtë, nga krahu djathë. Po që ndodhe tani? Unë jam referuar marrës janinës katër autorëve që janë marrë me këtë punë, për të lënë ledzusit që të gjykoj vetë. Ibrahim Hoxha, një studius qam, ka
ka botuar në vitin 1996 një libër shumë interesant për luftën e Janin. Ai për mua ka thënë në mënyrë më të plotë këtë gjë, ka autor shqiptar. E kujt viti është? E vitit 1996. Është një libër i panjohur, urasishëm mirëndor. Plus sa ai është dhe një studius i mirë ushtarak si Ramiz Fiçori, e ka për një libër ushtrit e huaja në Shqipëri 112-122 dhe e trajton gati në 20 faqe këtë. Dhe natyrisht edhe unë te libri Mbrojtja e Shkodrës 2001 e kanë trajtuar 5-6 faqe mbrojtjen e Janinës sepse kur unë gjeta librin e Gjani Baj Makares, një autor italian shumë objektiv, aty lexova edhe për luftën e Janinës, po objektivi im ishte Shkodra, nuk ishte Janina në atë kohë. Po. Dhe Gjani Baj Makario kam dhënë si ka trajtuar ai dhe në fund fare si ka trajtuar, më fal. Ai studiosi amerikan Richard Hall, që është qemalci më i miri, dhe pastaj dhe si trajton grekët, si trajton ajo historia ushtarake greke. E kam dhënë katër variantet, por këto variante përputhen në këtë pikë që natën e 4-5 marsit, u pushtua Janina, ora Janina, që ndodhi? Trupat greke shkonin aty në rajonin fortifikuar ku ishin ushtarë shqiptarë dhe turqë dhe në ata nuk bënë asnjë rezistencë. Ishte si, po. Në Bezhan? Po, pjerë 13. Vetëm në Bezhani bërë një farë qëndresi, filloj disa herë shumë me topë me artilleri, për të thënë që ja dhe ne po luftojmë. Dhe ajo ishte, si i thebe ne, një stërvitje, komando shtabe me trupa, dhe u morë Janina për një natë. Do më thënë, ajo i Janin që su morë do të për muaj të tërë? U morë për një natë. I kishte frenuar, i kishte mbajtur, u morë për një natë dhe, do më thënë, 50 km vi fortifikuse, u qanë nga Ushtria Greke, pa qak, pa bam. Po, e pranë dhe Greket vetë. Greket thonë që për marë një Janinës u vëran 500 vetë, ose 500 vrarë dhe plagosur. Për marë një Janinës? Tani, si muret mund më meret një qyteti fortifikuar, me këtë umbe e kaqë minimale. Ata të pak të në të thoshe më shumë. Unë po japë një shembul, tre divizionet sërëve, që sërbuan në Bërdic, më 8 shkurt, 1913, për 4 orë luftim, lanë 1579 vrarë. Vetëm në sektorin e Bërdicës? Vetëm në Bërdic. Pse ishte rajon i fërdicës? Shkodranë dhe dinë se sa e ngushtë është Bërdicës. Ushtria Greke, thotë, për votimi saj, që humbjet e Ushtrisë Greke për të marë dhe gjithë thepirin, ishin 1529 vrarë. 1529. Kurse serbët kaq la vetëm për lis, në një betej. Për 2-3 orë. Dhe për para, se patë humbje dhe për para serbët dhe më vonë. Do të diskutojmë. Pra, nuk, ashtu e dyta, thoshin që s'kishte municion, nuk ishte vërtet. Autori amerikan të... Thonë që s'kishte municion pala shqiptare, turke. Shqiptare, turke. Ishte vërtet, kishte municion të bolëshëm. Bile, ka kapë një material shumë të madhë ushtarak, do të artilleria. 120 gryka zjarë i artillerie kishte korpus i Janinës. Plus që, arva të them, kur ushtria, kur korpus i Vardarit, i manastirin falë, u vu për para nga ushtria serbe dhe greke, ajo ata u të roqen dhe edhe në Janin, edhe në dy divizione. Pra do më thënë, nga dy divizione shkoj 4 divizione Janina. Dhe raporti i forcave, si mbas botimit grek, historisë ushtarake greke, thot që në Janin ishën 35-36 efektiv. 36.000. Kurse, ushtria greke numëron të 20-22.000 vetë, që rrethoj, sëse morën 3 divizione nga armata e Thesalisë dhe edhe natyrë. Pra raporti i forcave ishë paka shumë njësoj. Një me një, një kohë që një ushtri sulmuse duhet këtë shumë më tepër kur sulmon një rajon të fortifikuar. Minimum duhet jetë 3-1, mos themi 5-1, se të marrë një rajon të fortifikuar kushton... Shumë jetë, lufta në Ukrajinë e tregon, që minimalisht duhet jetë raporti 3-1. Nuk të keshë, sepse nuk keshë se si. Jo, po flasim në kohën që këmësoria mbulohet nga mjetët e blinduar, lërëm në kohën që dilë të fushë tafur. Dhe, duhet të në, që fa ndodhe të anime, natën e 4-5 martit, të një autor, në rreth 10.000 shqiptar, të tjë autor italian, një autor amerikan, 10.000 shqiptar, apo dhe më, po 10.000 kështë të dhe numërin, qanë rëthimin grek, edhe i kënë drejtim Gjirokastrës, Dervinës, Sarandës, që të mos binin në Europë në duart e grekve. Pse? Se greket i të, e paraja, greket i kanë trajtuar Europën në mënyrë më shtazarake, më barbare. Ata që dorëzuan Janin, i quajnë qytetin e vogël Epakto në Korinth,
Atje i lanë një kështjel të hapur atje, dhe shumit atje në të hapur. Mundit pa ushim pa asgjë. Dhe më bërë këtë punë. Edhe, më thënë, atë natë o hymë trupat të greke, bile... Ndërkohë, 10.000 çamër, thonit ju, nga cilët nga këta 10.450 ishin çamër, shqiptar, ushtar çamë, vlonjat, gjirokastrit, edhe të divizione pjesë nga veriu çanë rrethimin dhe nuk u dorëzuan, apo jo? Po, është vërtet. Nga veriu i Shqipërisë, nga të kryesuar nga Aqif Pashk Dralla, më duket? Këta që çanë rrethimin dhe nuk u dorëzuan? Ata i kishin ato, ishte forcat e Xhavit Pashës. Po. Kishin në veri dhe ato trojën drejtim të okay. Lushit dhe Fire. Nese. Tani, unë nuk ndalova të faktori Qam, por Qamat, në popullësia Qama atje dhe popullësia Shqiptare, dha një kontribut shumë të madh një për të mbajtur qeta vullnetare, dhe vullnetarët shqiptarë që edhe nga trojët e tjera, dhe pasa, ata njërët e më të pasur në Qamëri, Dinejt, Sejkot, ata të tjerë së me më të emra, ata ndimonin, i ndimonin dhe mbanin me ushime, bile edhe trupat turke mbanin me ushime këta. Dhe në Qamëri pasaj filloi një genocid i jashtëzakonshëm. Kushtëria sidomos andartët, që ishin përbërë nga njerëz të dalë nga burgjet. Në luftën e Janinës ka marrë pjesë edhe një trup garibaldine, se ndoshta ka interes për institucion. Jo, nëse ata u bën qesharak, ata erdhën ndihmonin, pastaj u bën me grekët, po. Jo, ata ishin, shiko. Ai Ricciotti Garibaldi ishte djali i Giuseppe Garibaldi dhe kishte krijuar një komitet për Shqipërinë. Dhe ai donte faktikisht kishte edhe arbëresh donte ta ndihmonte kronikën shqiptare, por ndryri, do të thënë, kishin frikën e ndryrjes së Austro-Hungarisë. Po. Dhe kaluan në Greqi dhe atë luftuan në Drisko. Drisko është ishte një rajon i fortifikuar në lindje të Janinës, po. Ku vranë 400 vetë, 400 garibaldinë. Atëherë, ndërta, thonë ju, që edhe gjenerali nga Kosova, Ali Riza Shefqeti, si dhe rreth 450 luftarë shamë të cilët dolën nga Janina, nuk do luan. Së bashku, do të thënë, nga trupa prej 10.000 veta që spranuan të i dorëzoheshin grekëve. Po. Tani, qëko, mbasë vitit, mbasë unjo autonomia Shqipërisë, Porta e lartës e qeveria turke vendosi që të përkratë elementi shqiptar, dhe që ndodhë të një? Në përshmë, o vendosin në postë e më të lartë dhe vendosin shqiptar, përshmë, komandanti i Valiu dhe komandanti i Korpusit Janinës ishte Tasin Qesareja, që më vonë shkoj komandanti i Korpusit të Selaniku, pras pak më vonë si e dërzoj, dhe në vënd ti erdi Asat Pash Janina. Në Shkodru vendos Asari Zaja, kishte në nën shqiptare, pastaj mbas u vra ai, vënë ti e zuri e sat pas Shtoptani. Komandanti i armatës së dytë, Mitja Nacionalnik, që ai Ali Shefqeti nga Kosova. Po çan duhet tani Turqia, mbas marrë lufta para ballkanike, krijoi një gjykat dhe i dënoi dhe i gjykoi të gjithë oficerët e ushtrisë saj për dy arsye, ose neglizhencë në krye detyrës ose korrupsion, domethënë dorëzuan qytetet duke marrë para. E shteti i ri shqiptar nuk e bëri gjë të tillë, domethënë, duhet ta bënte. Mbas sigurisht të drejtë të dënë gjykat, dhe thoshte, merrte me Esat Pasha Janinën, Esat Pasha Toptanin, Ali Shefqetin dhe të tjerë, dhe oficerë të tjerë në rangje më të ulta, se kishte shumë oficer shqiptar, dhe të gjykonte, thoshte, tu dha detyra ta mbrosh Janinën, pse nuk e mbrojtë, pse e dorëzove? Apo jo. E njëjta gjë me Esat Toptanin, ta nxirrte në gjyq, dhe ta gjykonte që kishte përgjegjësi apo s'kishte. Edhe Ali Shefqetin, komandanti armatës së dytë, që kishte për detyrë armatën më e madhe, më kryesore të mbronte gjithë territorin shqiptare. Ai se mbrojti, po shkoi fshehën Janinën dhe pastaj edhe vunë edhe qeveria Ismail Qemali të ngritën detyrë. Pse? Pse do të vënë këtë? Pra, shikoj tani krijohet një precedent. Si nëse ti nuk e gjykon këta oficer, ishin shqiptar pavarësisht. Jo, e mira është që të gjykohen nga një gjykat ushtarake për t'i hyrë dhe dilema të historisë ose këtyre që vinë mbrapa dhe e interpretojnë historinë sipas shefit tyre, sepse Ali Shefqeti mund të ketë pasur të drejtë që është sepse ne nuk e dimë çfarë forca kishte, çfarë ushqime kishte njëri në tjetër. Ashtu sikurse ndoshta Esat Pasha i Janinës për neve është rrethtar, sepse fakti që i mbas dorëzimit u mbajt në një hotel me gjithë të mirat dhe ushtarët e tij
vdiqen, por Esati ja kaloi pallariu, kur i thonë dhe në fund u emrua dhe komandant armate, për Turqin base ishte i mirë, por për ne nuk ishte i mirë fare, sepse duhet të luftonte deri në fishekun e fundit, si shpremtoi. Jo, ai e tha ashtu. Po nuk luftoi deri në fishekun e fundit, as pikën e fundit gjakut. Që luftoi deri në fund ishte Esat, ishte Hasan Rizaj. Hasan Rizaj kur shkonte në zyrën e tij, gjendën çdo ditë në tavolinë, dorëzosh Shkodrën ose do të vrasim. Edhe e vran. Dorëzosh Shkodrën ose do vrasim. Ai kishte thënë, nëse serbët dhe malazezët marrin Shkodrën, unë do vras veten. E qartë. Tjetër qëndrim, ai tjetër Shkodër. Po pra, prandaj po them që siç e bëri Turqia gjyqin e oficerëve të saj, duhet bënim ne gjyqin e oficerëve tanë. Po këtu, më fal, këtu është një precedent që do të jepte një mësim të gjithë oficerëve, domethënë shqiptar më pas, që edhe kohën e Zogut, edhe kohën e monizmit, që ta kryen detyrën e tyre me përgjegjësi se ka një gjykatë që do dënohet ty. Kohën e monizmit ishte gjykata, po kohën me demokracisë kur lanë repartet dhe ja u morën, pa kohën e monizmit. Të qethnin mirë të braktis një vëndin. Nejse, vim në datën 4-5 mars, Janina dorëzohet pa çak, pa bam. Jo, pak çak, u bë pak çak. U bë një çik çak në Bezan. Tham që e fillim që ishte për Rusia nga fuqitë më dha të merret me luft, që Europa, gazetat europian shkruanin që u morën me luft, edhe shkruajtën ato, fitore e madhe ushtrisë greke. Çlirim. Se ushtria greke është një fare për reputacion shumë negativ. Dhe hera parë Janina e dha një shansë që të ngrihe reputacioni i saj. Oh, që ka ushtri fort kjo. Do të thonë ishte një ushtri që deri atëherë në fushën e luftës nuk kishte ndonjë sukses të madh. Në ndryshim nga ushtria serbe e cila ishte një ushtri elitë. Serbe ishte elitë, nuk ajo për një hap ushtoi Kosovë, Maqedoni, dorën Shqipëri. Tani dalim te Saraniku me që komandanti i saj, Tasin Pasha ose Cesarea, ishte një nga i fshati përmetës për atë emri. Edhe ai thuaj se nuk turpërohet fshati. Peshta ndon, thon. Na peshon, që kanë fshatin me robazës. Thon. Okej. Edhe ushtria greke e armata Thesalis me komandantin e këtij princi Konstantin erdhi i u afrua Selanikut. Erdhi edhe ushtria bullgare, i u afrua Selanikut. Kur do ta merrte? Kur do ta merrte? Atëre ai ishte rasti për tender. Po, ishte rasti. Çfarë bëri Tasim Pasha? Bëri negociata edhe me palën bullgare, edhe me palën greke. Zëvendës ministri i jashtëm i Bullgarisë, kam lexuar kujtimet e një oficeri bullgar, thoshte i afroi një çek në një bankë zvicër. Të bardhë. Ai i tha, më vjen keq, tha, po unë kam hyrë negociata me greket, i tha, dhe ja dorëzoi grekëve. Dhe e dorëzoi, ishte korpusi 36 vet, 36.000 vet, artileria gjitha. Dhe ky autori italian Gian Bai Macari thotë që mori një bakshisht të madh. Dhe ky autori amerikan Richard Hall thotë oferta greke ishte më e mirë se oferta bullgare. Dhe ai ja dha Çelanikun që ishte në atë kohë porti më i madh i Ballkanit në Egje. Mhm. Krahasoi Pireu me Çelanikun. Pra, ja dha pa çak pa bam. Se sa ka marrë ai nuk e di. Tani këtu po në që jetoj mirë mrapa dhe vdish në Paris në rehat. Po, arkivat janë të mbyllura. Arkivat greke nuk flasin në asnjë gjë. Edhe ta e libri, thash që kam autorat të spritet asnjë gjë. Arkivat malazese janë të mbyllura për Çalek More Esati, që dërzoj atë. Kështu që edhe për Selanikun zdihet sa ka marrë, por të gjithë autorët janë marrë me Selanikun, thotë si e dërzu në Otomanë dhe një qytet të madhe nuk e mbrojtën, kur kishte kushte për të mbrojtur. Kolonel, tre qytetet kryesore të Ballkanit dorëzohen nga shqiptarët në shërbim të lekëve. Nuk është gjë e mirë për ne kjo. Po, nuk ju kërkoj juve të jepni konkluzione, konkluzionet dua t'i jap unë. Domethënë kemi humbur qytetet më të mëdha, nuk u them Selanikun, sepse Selaniku nuk ishte Ioni, jo, por kemi humbur kryeqendrën e jugut, për fat nuk humbëm kryeqendrën e veriut për punë lekësh. Dhe nga një herë në ka dalë që këtë vënd e kanë dashur më shumë të huaj se sa neve. Ose po them paria e këti vëndi, sepse ata të vobektit kanë vdekur për këtë vënd. Keni të i merak tjetër për të thënë për luftën e Janinës? Pa, unë për mandat të këtë atë ju, e thotë kërë Richard Hall, e thotë shumë bukur.
Greket e morën Janinën me një kosto relativisht të vogël, thot. E vërtet. Me 1529 vrar, marrë të gjithë Epirin, dhe Epirin, e jugut, se harova të them që mbas i kushtua Janina, greket quan tre divizione. Një ishte divizioni 3 që ishte në Kosh, një divizioni 2 në Përmet, një divizioni 8 ishte në drejtimin në Gjirokastër, Tepelen, morën dhe Himarën. Dhe u mbyll kështu pushtimi i gjithë Epirit dhe e bën një relacion konferencë në Londër, duke thënë që ne e morëm Epirin, në ato kohë ne e morëm me luftë. Pamërsisht se konferenca e Londrës nuk e njohu. Për fat, nuk e njohu të gjithë. Por objektivet e tyre u realizua, ashtu si realizuan në luftën italo-greke. Që ushtria greke erdhi deri në Berat deri në Korçë dhe pse do të ishte ushtria greke në territorin shqiptar? Nëse luftoi me Italinë, shkon deri në kufirin shtetëror, po jo të kalon më tan. Është qartë. Pra, ato sinë me vjetra. Unë, edhe sot e kësaj dite ka shqiptarë që shofin më me kënaqësi Athinën edhe Ankaranë se sa shofin me kënaqësi Tiranën. Është për të habitur. Nuk që nga sëmundje re jona, që nga sëmundje vjetre jona. Po tani? Po tani? Tani, pra, tani. Shofin... Që të bënë para e tani? A, tani, tu ndë hedhujnë për pjetë. Neve kemi nëzjerë këtë. Edhe kemi nëzjerë dhe këtë tjetër, në këmë të leta faqe bardhë. Gjithësësi, unë ju falenderoj për bisedën shumë interesante të një teme të panjohur se si shqiptarët kanë humbur, shqiptarët, jo perandoria otomane, për shkak të tradhtisë dhe për shkak të dobësisë të tyre për paran, kanë humbur një pjesë të rëndësishme të ADO. Të falenderit që jesë sot me mua. Falenderit ju. Falenderit juve që na ndoqët natën e mirë.